Një ngjarje rëndë është regjistruar në Durrës ku një 19 vjeçare mësohet se ka vrarë babain e saj, ndërsa më pas se ka varrosur në oborrin e shtëpisë. Krimi makabër, sipas policisë, është bërë i ditur fal një kallëzimi të bërë nga familjarët që kanë denoncuar zhdukjen e 50 vjeçarit, ndërsa pas 10 ditë kërkime dhe hetime intensive, policia zbardhi ngjarjen. Uniformat blu gjetën trupin e pajet të 50 vjeçarit Pëllumb Meta, i cili rezultoi vrarë me armë zjarri dhe u varros brenda rrethimit të banesës nga vajza e tij, Hygerta Meta. Policia fill pas marrjes në pyetje të të gjithë anëtarëve të familjes, arrestoi 19 vjeçaren, që dyshohet se e ka qelluar për vdekje më 13 shkurt, ndërsa trupi i pajet është gjetur 10 ditë më vonë. Policia po vion hetimet e thelluara për të identifikuar dhe vënë përpara përgjegjësisë ligjore persona të tjerë të implikuar në këtë ngjarje. Trupi i 50 vjeçarit është zhvarrosur dhe është sjellë në Institutin e Mjekësisë Ligjore për kryerjen e ekspertizës së moteshme.